Paratë harxuara në këtë mënyrë nga qeveria Kurti janë thjesht për treguar që neve shiko po modernizojmë ushtrinë. Po kjo nuk është edhe modernizimi, pra po bëjmë diçka për ushtrinë. Është një sistem armatimi, sistem raketor, është Tokaier. Përdoret kryesisht për kundër mjetet blinduara, pra kundër tankeve dhe autoblindave dhe çdo lloj mjeti tjetër të blinduar. Nuk është se mund të themi që ka ndonjë rëndësi shumë të madhe për arsye sidomos për Kosovën, duke qenë se numri i tyre që mund blej Kosova është i vogël për arsye se ato kushtojnë shtrenjtë, pra gjithë sistemi vetëm një Javelin kushton $178,000 ta blesh. Pra, sado të limituar, sado të madh ta ketë buxhetin Kosova, nuk mund të blejmë shumë se 23 copë. Me 23 copë nuk është se mund të bësh ndonjë gjë të madhe. Ato morën një ngritje të madhe për arsye se u përdorën masivisht tash në Ukrainë, për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dhanë Ukrainës rreth 5000 copë. Pra, në rast se edhe Kosova do të merrte rreth 1000 copë, atëherë po mund të themi që kjo armë do të ishte shumë do të bënde shumë punë në ushtrinë e Kosovës në një konflikt të ardhshëm nesër me Serbinë, në rast se do të ndodhte. A i mjaftojnë, zoti Goxha, sepse informacionet tek ne janë se janë blerë dikon mbi 200, pra është një buxhet Goxha i madh që është ndarë për këtë çështje. Shikoni, në rast se do të ishin mbi 200, pra shikoni, për një kushton $178,000, vetëm një cop. Pra 10 cop kushton €1.780.000. Dhe buxheti është mbi 70 milion për këtë. Po, pra po, buxheti është mbi 70 milion, 30 copë kushtojnë €52 milion. Pra ja kanë blerë 40 copë, pra nuk mundesh të blesh më shumë se 40 copë me €70 milion. Pra kjo është e gjithë ajo që ka mundet të blejmë. Pra 40 copë nuk janë ndonjë armatimi fuqishëm i madh që mund të bëjnë ndonjë ndryshim të madh në fushën e betejës. 40 copë do të thonë 40 tanke. 40 tanke do të thonë vetëm një batalion tankesh. Pra ja i shkatërove një batalion tankesh. Duhet kemi parasysh që Kosova ka një vijë kufitare me Serbinë prej 300 kilometrash. Edhe më shumë. Pra sa mund po sa mund të mbulosh me këto 40 copë. Prandaj po them që do të ishte mirë që Kosova të shpenzonte këto para për sisteme të tjera armatimi, të cilat do i duheshin dhe do t'i bënin punë Kosovës. Kjo është thjesht një çështje politike, pra normalisht që duhen dhe mund të hyjnë në një moment të caktuar në punë. Unë shpresoj që mos përdoren kur, pra mos kemi në një konflikt, por nuk është e arsyeshme, pra Kosova është duke harxuar para për sisteme armatimi të cilat nuk i bëjnë punë të nesmen, pra blen dy dron, blen edhe tilla gjëra, ndërkohë që parat mund t'i harxonte për sisteme të tjera të cilat i ka shumë të nevojshme. Dhe cilat do ishin ato, zoti Goxha, çfarë sistemesh? Nevoja kryesore është artileria toksore. Pra duke pasur artileri toksore, e bllokon çdo lloj force tjetër që të hyn, sepse mund ta mbash larg, mund godasë të gjitha pozicionet e tyre, të gjitha lëvizjet e tyre, i duheshin sisteme antiraketore përkundër helikopterëve, pra për të rrëzuar helikopter, sisteme radarësh të tilla. Kundrajrore, pra sisteme kundrajrore dhe sisteme të artilerisë toksore. Ato janë shumë të nevojshme sot, pra siç po duket nga luftrat, pra ato lufta që po shohim aktualisht, pra mënyrën se si zhvillohen luftrat sot kryesisht në Ukrainë, po shihet që lufta po zhvillohet midis sistemeve të artilerisë toksore, pra të dyja palët kanë nevojë për artileri toksore dhe ajo është që e bën luftën sot. Dhe që në fakt sistemi raketor Javelin, FSK-ja apo Sudan e ka një kontratë tjetër me një sistem tjetër turk, pra Omtash. Mjaftojnë këto? Jo, nuk besoj që mjaftojnë. Ne them që duhet ishin harxuar parat në një mënyrë më të mirë, më të ashtu, parat e harxuara në këtë mënyrë nga qeveria Kurti janë thjesht për treguar që neve shiko po modernizojmë ushtrinë. Po kjo nuk është edhe modernizimi, pra po bëjmë diçka për ushtrinë. Në Kosova se vojë unë sot, unë mendoj që Kosova do të kishe nevojë për qendra trajnimi, për të nisur për të bërë një ligj të ri në Kosovë për të stërvitur rezervist dhe të fillon të stërvitja dhe përgatitjen e rezervistëve. Por kur të stërvitësh ta rezervist duhet të kesh edhe armatim, pra të harxon ato para për të bler automatik që nesër në rast se duheshin, ti mund të servisësh 10.000 veta, 20.000 veta dhe çfarëdo problemi të kesh, se secili e di ku duhet të shkojë të marrë armën dhe ku ta zoj vendin. Pra nëse do këto para do harxoshin për këtë gjë do ishte shumë më mirë, sesa për sisteme të cilat nuk do të prishin ndonjë punë të madhe, nuk do bëjnë punë të madhe. Për sisteme të tilla unë mendoj që Kosova duhet të bashkëpunonte me Republikën e Shqipërisë, pra të bënte një marrëveshje dy palëshe mbrojtje dhe të dyja të bisedonin për të blerë ato sisteme të cilat mund t'i përballojnë të dyja dhe që ju bëni punë të dyjave. Por është problematike për shkak të se Shqipëria është antar i NATO-s, Kosova nuk është, pra mund t'ju bëjë në fushën e sigurisë bën probleme. Jo, nuk ka asnjë problem në fushën e sigurisë të bësh marrëveshje dy palëshe sigurie. Nuk është ndaluar në këtë aspekt, pra mund ta bëni, duhet ta kishin bërë me kohë. Unë mendoj që duhet ta bëjnë, janë të vonuar, pra në rast se bëni këtë, atëherë mund të bashkëpunoni së bashku, secila të mbulonte atë fushë sigurisë që mund edhe së bashku të mbulonin edhe ato që mundin së bashku, dhe kjo do ishte në të mirë edhe të Kosovës edhe në Shqipërisë për të ardhmen. Pra, por këtu së cila palë po vazhdon të bëjë dhe të blejë armatime sikur kanë hyrë në garë me njëra tjetrën. Dhe jo në garë me Serbinë. Pra, ne kemi armik Serbinë, nuk kemi armik njëri tjetrin. Pra, blen njëri dron, blen edhe tjetri dron. Dhe zoti Goxha, kam një çështje edhe një pyetje. Pra, fakti që u doli lajmi se Kosovës jashtë miratuar blerja e këtij sistemi bëri shumë bujë në Beograd. A ka garë armatimi
këtu dhe pse është gjithë kjo buj atje? Unë mendoj që Beogradi po luan blofin, për arsye se siç e thashë më parë, këto armë u përdorën tashmë gjithësisht në Ukrainë dhe nuk është se kanë pasur ndonjë efektivitet të madh. Pra kanë qenë më pak se efektiviteti që ato shkruajnë në letër, pra e kanë 4 km, ndërkohë që efektiviteti i tyre ka qenë jo më shumë se 2 km e gjysmë. Pra kanë probleme me bateritë e tyre, pra ka dalë një problem i madh me bateritë e tyre, të cilat nuk mbajnë 40 minuta ashtu siç shkruajnë letër, po vetëm 4 minuta. Pra ky është një problem i madh dhe unë besoj që serbët janë duke luajtur bluffin, pra sa herë që neve shqiptarët marrim diçka, ata bëjnë sikur po marrim diçka të madh, sikur është një problem i madh. Ndërkohë që nuk jemi në garë armatime me Serbinë, për arsye se nuk mundemi ta përballojmë një garë armatime me Serbinë. Serbia aktualisht po armatoset, po merr armatime drone, po merr avion, po blen të gjitha llojet armatime, ka bler radar, ka bler raketa kundërajrore, ka bler sisteme të mbrojtjes kundërajrore. Neve nuk jemi në kapacitetin e Serbisë nga ana ekonomike që të përballojmë të gjitha. Prandaj nuk besoj që jemi futur në një garë armatimi, po thjesht jemi futur në një mentalitet që të blejmë dhe neve të kemi dhe neve diçka, ndërkohë që duhet të investojmë më shumë në fuqinë njerëzore, sesa në sisteme armatimi të cilat nuk është, siç e thashë, nuk është se do të na bëjnë ndonjë punë të madhe nesër në çfarëdo lloj konflikti.